kombëtarëve shqiptare, Kosova luan në Shqipëri, kurse kombëtarëve shqiptare luan jashtë. Si do i ndiqni ndeshjet? Kë do ndiqni konkretisht? Ndjekim të dyja paralelisht. Po, sigurisht do i shohim nga pak po. Po, është për të parë edhe Itali-Spanjë që është. Përveç se është ndeshje dy ekipeve të mëdha, është janë edhe dy ekipe të grupit të Shqipërisë, kështu që besoj se të treja duke ndjekur nga pak. Do shkoni në stadium? Kur sot? Jo, nuk është në Shkodër ndeshja e Kosovës, është në Liechtenstein e Shqipërisë. Kështu që mendoj se ka kohë. Po. Po jo, për këtë do bëni tifo më tepër. Pa diskutim për kombëtaren kuqezi, por njëkohësisht shpresoj që edhe kombëtaria e Kosovës të mos humbas, për shkak se ndeshja e parë që luajtëm me Finlandën bën ndeshje të shkëlqyer dhe futbolli tashmë është bërë një identitet kombëtar për Kosovën, duke rritur vlerat edhe në botë. Për zoti Shevalia? Pyetje abstrakte për këtë do bësh tifoz lig. Natyrisht për Shqipërinë dhe shqiptarët, për Kosovën dhe për Shqipërinë. Por sot është një ndeshje tjetër që do ta konsiderohet derbi, atë që tha me drejtë çuçi. Kështu që si sportdashës, si italist do të ndjek edhe Italinë. Shpresoj që ndeshja Shqipëri-Spanjë të ofrohet që të shkojë te një rezultat që të jetë në favorin ton në pikë pak të marrim një pikë, po. Jemi duke menduar më shumë për ndeshjen e javës tjetër se sa për sot, se sot është e fitore e sigurt. Po ju, ka ndonjë shans që të shkoni të ndiqni atje? Atje, nuk mund të ndjek se unë do ndjek të ndeshjen këtu tash në orën 7, pasi dëgjuam edhe plakun e rrjedhur sot gjithë ditën që na lodhi kokën, do fitojmë kundër këtij fronti të keqe sot tashti, do votojmë ligjet për reformën, pastaj po patëm kohë të ndjekim ndeshjen si relaks i kësaj këtu. Dhe do fitoj dhe Kosova dhe Shqipëria, pa dyshim. A dy ndeshje do ndiqni sot? Ndeshje e Kosovës. Do shkoni të ndiqni në stadion? Jo, nuk do shkoj në stadion. S'kishte bileta, i kishin marrë gjithë kosovarët. Po ndeshëm e kombëtare shqiptare? Ndeshëm e kombëtare shqiptare, du të shikoj edhe atër, do të abizë zapin kësa ndë i këtej, po më intereson në edhe kjo e Kosovës, të shumë rëndësishme. E Republikës Matan Drin. Po ndeshëm e këtu në kuvend, si... Ndeshëm e kuvend e Stradë Balqit, si shdo të e ndë e dini, di gjo sali, unë di gjo këta që po flasin të një retorik boshe, lodhje, strapaci, me zi po presë, mbaroj këj parlament dhe do zotit filloj frimere. Kështu nuk vazhdohet më me këta. Kë nga dy kombëtaret shqiptare do ndiqni sot? Ato shqiptare apo të të Kosovës? Të dyja shqiptare janë ato, të dyja do t'i ndiqni. Sot si janë, edhe njëra sot, njëra është datë në nëndë. Janë të dyja sot? Sot të dyja? Pa. Luaj me Liechtenstein. A, Liechtenstein e tjera. Të dyja do t'i ndiqni. Nuk e kisha informacione, e di që atë me Spanjën. Po ju, zoti Fufi? Pardon, kombëtarën tonë. Edhe kombëtarën e Kosovës. Do shkoj ndo njëri nga ju në stadium? Jo, sot jo. A do i ndiqni sot ndeshjet e dy kombëtareve shqiptare? Nuk besoj se do i ndjek. Kam organizuar diçka tjetër. I vetëm deputet që nuk do shkoj ka ndeshje sot. Se çka ka? Ha? I vetëmi ndër... Do marrë vesh rezultatin, rezultatin që kjo zotin dalin online, kështu që s'ka në gjë. Kam diçka tjetër që është shumë e rëndësishme për ndaj. Kë nga dy kombëtare shqiptare do ndiqni sot? Të dyja janë pjesë së njëjtit trup, pjesë së njëjtës histori dhe pjesë së njëjtës të ardhme europiane. Kështu që do t'i ndjek të dyja. Po ju zoti Spajo? Unë do ndjek Shqipërinë. Po ndeshja këtu në parlament është më pak interesante sa e në stadiume? Ndeshja në parlament? S'ka ndeshja në parlament? Do shkojnë ndonjërin stadiume? Të dielën. Kë nga dy kombëtarët shqiptarë do ndiqni sot? Të dyja i kam mundësi të shoh të dy kombëtarët. Për këtë do bëni më shumë tifo? Të shi një ju bë për shpinë e vendra të parë, edhe shpia e onë është pra Kosova, shu që për të dyja, për Shqipërinë. Do shkoni në stadium? Nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi. Për shkak ndeshjes në parlament? Jo ndeshje, për ne kemi vend punë edhe për shkak punës. Kë nga dy kombëtaret shqiptare do ndiqni sot? Do ndjek Kosovën. Pse? Keni bojkotuar shqiptarët? Jo, nuk i kam bojkotuar, po kjo e Kosovës është histori. Po ndeshja në parlament, është më interesante se ajo në stadium? Ka karakter tjetër. Kjo e Kosovës është histori.